Debati për Ballkanin e Hapur apo edhe procesi i integrimit evropian të Shqipërisë vijojnë të mos përfillohen nga sipërmarrja shqiptare. Studimet më të fundit tregojnë se bizneset vendese nuk bëjnë pothuajse asgjë për të përballur tani dhe më tej me presionin që vjen nga konkurenca e prodhimeve rajonale apo europiane. Mes 188 kompanive të pyetura nga një studim i Qendrës Shqiptare për Tregtin Ndërkombëtar, vetëm 24% e tyre planifikojnë se do të duhet rritje të cilësisë së prodhimeve dhe shërbimeve që ofrojnë aktualisht. 34. të që e shikojnë këtë kostot e integrimit. Si kur se shqiet në grafiku e këti studimi, turizmi mbetet sektori që pretendon të profitojmë shumë nga apje e tregjeve, dërsa prodhimi industrial rënditet i treti. Rritje në tregjën rajonal dhe Europian e ndjenë një e trete e kompanive të pytura ose 31% e tyre. Si pas studimit, kompanit shqiptare ka një nivel të urit informacionit për gjithshëm në rridhe me kuadrin institucional i bashkimit Europian dhe funksionimin e ti, bizneset e lidhin bashkimin Europian dhe objektivat, kryesisht me ekonomin dhe tregun e vetëm, sepse informacioni për këtët fundit është shumë i ullit. Kur bëhet fjalë për kosto dhe përfitimet nga procesi i antarësimit në BE, kompanitë kanë një nivel mesatar informacione, megjithatë, një urritë e tyre për kostet e mundshme janë mjaft ulta. Kjo ka shkaktuar konfuzion dhe pasiguri tek ata sa i përket hartmes dhe gatishmërisë së tyre. Pengesat e brendshme kryesore që kompanitë parashikojnë në proces janë burimet njerëzore dhe kapacitetet financiare. Sasinë sfidat përgjithshme që vijnë nga institucionet publike, ato konsiderohen si probleme kryesore mungesën e mbështetjes dhe paqëndrushmërinë e politikave. Të pyetur për probabilitetin e kostove të integrimit, shumica e kompanive shqiptare ose 60 të tyre thonë se nuk e din apo nuk do të munden të përballojnë konkurrencën e produkteve europiane, por janë optimist në 45% të tyre se përfitimet avatgjata do t'i te i, i kostët e këti proces. Në ndryshim nga politika që ka një debat të apur për integrimin rejonal e më pasat atë europian, bizneset dominojnë në opinion e tyre se api ekonomisë do t'i favorizojnë në rritin e tyre të biznesit. A i që duke se mungon, është përgatitja për të përbalur në të presion të konkurentës dhe pra edhe të shmimeve dhe produkteve që vinë nga jash vendit.